Një reagim, jo kam reagim se të në lexoj. Më shkruan thot, është një person që është me pronarin e agjensisë që ka trajtuar turistët. Thot, Guida është me tre gjuhuaja dhe i certifikuar nga Ministria e Turizmit. Shoferi punon, e kërkuam Guidën të vinte, po s'erdhi. Ne po s'erdhi prandaj. Punon prej 5 vjetësh te kompania dhe është i trajnuar për shoqërim VIP. Furgoni ishte klas. Më fal. Por duke qenë se është Auroni thot është agjenci konkurrente thot dhe po shpif pa drejt. Jo, një sekond. Pa hyrë tek. Dëgjoj, ofensa të lutem. Po. Ajo që fare kush është, po dëgjoj tash, më fal. Meqense po ashtu. Të them diçka. Para 2-3 vjetësh është bërë një licencimi guidave. Unë jam marrë me guida ka 15 vjet. Në përgjithësi guidat që janë futur dhe mund ta thon vetë këta kanë qenë ministri i turizmit në atë kohë, kam qenë dhe unë. Në përgjithësi komisioni që i mori në çfarë quhet, në pyetje, në testim, nuk kishte komisioni i duhur sepse vetë ata s'kishin punuar herë si guida turistike. Pra, mos i hym tani. Asaj historisë detaje. Pra, unë të them vërtetën, nuk i njoh ata djem. Me tre gjuhuaj licencuar si guid do të shoferi 5 vjet eksperiencë, furgoni është i mirë thotë. Fal, pra po them që janë gjitha problematika që janë vënë në rrugën e zgjidhjes. Nëse para pak kohësh nuk kishte asnjë shkollë profesionale që trajnonte guida, tani janë licencuar 5. Dhe ne këtë vit bëmë 300 gjuhë tjetër. Kush është problemi më i madh që ndeshni ju me turizëm?